Mirëmëngjes të gjithëve, dua të uroj për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës një proces zgjedhor të rregullt, një proces zgjedhor që i kontribuon demokracisë në vendin tonë, që i kontribuon edhe krijimit të institucioneve sa më parë që të jetë e mundur në mënyrë që Kosova të dalë nga krizat e njëpasnjëshme. Kjo është në interes të vendit tonë, është në interes të qytetarëve tanë dhe do ta forcoj Kosovën edhe për brenda edhe jashtë kufive të saj. Kështu që shpresoj shumë që sa më shumë qytetarë tanë ta shfrytëzojnë të drejtën e tyre demokratike në mënyrë që të dëgjohet zëri i tyre në këtë proces kaq të rëndësishëm e kaq jetik për vendin tonë. Dua t'i falenderoj të gjitha institucionet që përgjatë tërë ditës sot do të jenë në terren, do të jenë duke kryer detyrën e tyre, duke filluar nga institucionet e sigurisë deri tek ato të drejtësisë dhe natyrisht ju falenderoj edhe juve mediave që do të punoni sot tërë ditën edhe deri pas mesnatës, po besoj për ta përcjell rezultatin. Dua t'i falenderoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës që kanë qenë pjesëmarrës gjatë këtij procesi, duke i dhënë hjeshi demokracisë, duke i dhënë sharm demokracisë dhe shpresoj që edhe sot sa më shumë prej tyre do ta shfrytëzojnë të drejtën e votës. Shpresoj që sot do të jetë dita e Kosovës, dita kur Kosova do të fitoj, dita kur Kosova do të festoj. Unë jam e bindur që me votën e qytetarëve sot do të mundsohet rruga drejt krijimit të shpejt të institucioneve dhe do të dalim nga krizat e njëpasnjëshme të cilat e kanë dëmtuar vendin tonë, siç e thash, edhe për brenda, por edhe jashtë kufive tonë. Kështu që vërtet kam optimizëm të madh që sot vota e qytetarëve do ta nxjerrë vendin nga kriza dhe shqyqysh jemi kthyer te qytetarët që ata ta bëjnë këtë punë dhe sot pasi të dalin rezultatet besoj që të gjithë do të kemi arsye që ta shohim Kosovën lart e sa më lart.